Nafta është kthyer në rënje në orët e pasdites ndërsa investitorët po vlerësojnë efektet e ngadalësimit kërkesës në njërën anë dhe rritjen e tensioneve gjeopolitike në anën tjetër. Në këtë mënyrë në fokus të tregjeve janë rikthyer shanset për ngadalësimin e kërkesës globale që kanë eklipsuar shqetësimet për çrregullimin e furnizimit të tregut. Nafta brendë Londrës ka rënë poshtë 80 dollarëve për fuçi ndërsa nafta bruto amerikane po tregtohet në rreth 74 dollarë për fuçi. Të dyja kontratat u rritën me mbi 2% në sesionin e kaluar pasi një dron ukrainas goditi terminalin e karburanteve Ust-Luga të Novatek në Rusi. Megjithatë, analistët thanë se Novatek pritet të rifillojë operacionet në kapacitet të plot brenda disa javësh, ndërsa dëmet pritet të rikuperohen shumë shpejt. Analistët janë të shqetësuar se lufta Rusi-Ukrainë mund të ketë kaluar në një fazë tjetër ku palët synojnë infrastrukturën kryesore të energjisë. Në lindjen e mesme, Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe kanë ndërmarrë sulme të reja ndaj pozicioneve të grupit Houthi që operon në Jemen duke synuar bazat nëntokësore dhe pajisjet e vëzhgimit. Sulmet nga Houthi ndaj anijeve në detin e Kuq kanë ndërprerë transportin global dhe kanë nxitur frikën e inflacionit. Grupi ka thonë se sulmet e tyre janë në solidaritet me palestinezët, ndërsa Izraeli godet Gazën. Në Shtetet e Bashkuara, 20% e prodhimit të naftës në Dakotën e Veriut mbetet i pezulluar për shkak të ftohtit ekstrem dhe sfidave operacionale. Shqetësimi kryesor i investitorëve është rimëkëmbja e vështirë ekonomike në Kinë, që mund të ndikojë edhe në ngadalësimin e kërkesës globale për naftë, duke qenë se giganti aziatik është importuesi më i madh në botë i naftës bruto.